Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku ka sqaruar akuzat e opozitës në lidhje me projektin e portit të Durrësit, duke i cilësuar ato të pavërteta. Duke folur në Komisionin e Veprimtarive, Balluku theksoi se investimi do të kryhet nga një kompani serioze dhe kjo mund të vërtetohet edhe nga deputetët nëse janë të interesuar. Për të verifikuar nëse kompania, pra Eagle Hills, është apo nuk është offshore. Është një kompani e regjistruar MMA, është e regjistruar në Abu Dhabi dhe përsa i përket personit i cili është pronari kryesor i këtyre entiteteve, quhet Muhammed Alabar, ka ardhur në Shqipëri. Por për kreun e grupit demokrate Enkeleida Libej, me këtë projekt rrezikohet skema e inceneratorve. Kompania së cilës i është dhënë statusi investitor strategjik, Symphony Invest, është regjistruar në ishujt Kaiman dhe kam me dokument. E bëjmë këtë gjë për arsye fare thjesht sepse është e njëjta histori si ishte në rastin e inceneratorve. Kështu dëgjuam edhe në fillim prej para ardhësve tuaj, ndërkohë në kohën që ju flisnit, sa po kanë dalë 11 urdhra arreste të spakut për inceneratorin e Fjerit. Balluku deklaroi se shteti nuk do të falë asnjë metër tokë shtetërore të investitorit. Pronësia mbi çka përbën asetin më të vyer të shtetit në portin e Durrësit, më konkretisht, pronat publike të patjetërsueshme si kalatat, baseni i portit, kanali hyrës i portit, nuk do të ndryshojnë asnjëherë. Infrastruktura kritike detare mbetet pronë e shtetit shqiptar dhe nuk tjetërsohet. Në komision nuk munguan edhe ironit midis zëvendës kryeministres dhe Ali Bejaj. Si e zgjodhët këtë alabarin? Ira rruga? Pa lampën e Aladinit? Apo si? Kam përshtypjen që 1001 net është një libër i cili flet mbi lindjen e mesme. Kështu që ndoshta ju i dini më mirë këto punët me lampat e Aladinit dhe sigurisht ndoshta keni në informacion që ne se dim, kështu që do kenë thritur Sherezadën, do kenë fërkuar lampën. Projekti për zhvillimin e portit të Durrësit ka një vlerë investimi prej 2 miliardë eurosh dhe parashikon ndërtimin e një kompleksi pallatesh, ndërtimin e dy hoteleve dhe të një porti jahtesh. Projekt ligji është miratuar me procedurë të përshpejtuar dhe pritet të kalojë për miratim në parlament në seancën e javës së ardhshme. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.